Efi dhe Kiara u tërbuan me komentet e opinionistit Arbri. Ata u ndjen të fyer dhe të lënduar nga akuzat e tij. Ata e dinin që ishin në garb për të provuar veten dhe jo vetëm për famë. Ata ishin të vendosur të fitonin konkursin me merit të tyre. Efi tha, ne nuk jemi këtu për famë. Ne jemi këtu për të garuar dhe për të treguar aftësitë tona. Ne nuk po përdorim askën, veçanërisht Luizin. Ne kemi personalitetet tona dhe strategjit tona për të fituar, Kiara shtoi, ne nuk jemi vetëm të ulur dhe të mbështetemi të Luiz. Ne kemi forcat tona dhe po punojmë shumë për t'i shfaqur ato. Nuk kemi nevoj për ndimën e askujt për të shkëlqyer. Arbri u befasua nga përgjigja e tyre dhe fort. Ai u përpoq të mbrojë duke thënë se po shprehte vetëm mendimin e tij, por Efi dhe Kiara nuk e kishin. Ata vazhduan të debatonin me të, duke i thënë se duhej të ishte më i respektueshëm dhe të mos bënte supozime për qëllimet e tyre. Debati vazhdoi për një kohë, por përfundimisht ata ranë dakord të mos pajtoheshin. Efi dhe Kiara e dinin që ishin në garë për arsyet e duhura dhe nuk do të lejonin që opinioni i askujt t'i rrëzonte. Ata ishin të vendosur të dëshmonin se e kishin gabim Arbrin dhe cilin do tjetër që dyshonte tek ata dhe të dilnin fitues të konkursit.